Etja dhe uji janë dy, e jo një. Por edhe pse etja dëshmon ekzistencën e ujit, mbas ujit nuk ekziston më. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kur ishe larg, afër të ndjeja. Kur ishe afër, nuk të gjeja. Vulkani i zemrës vlon të brenda qenjes. E zjarri i ti mi diqte stinët pa ty. Çdo ditë të shihja me zemër, se s'të shihja do të me sy. Në sofrën e tokës, gatuaja duke përzier lotët me mija. Edhe pse buka bëhet me shiun e qelit, s'më qonë të do të në qia. Deri sa nuk erdhe ti, era e zemërimit e shumën të zjarin e mendjes në mua. Betohem se nuk vin nga kjo bot fjalët që ti sot mi thua. Gjvler kanë ardhjet e mija, nëse zdo ishin pritjet tua. I vdekur është folsi, nëse fjalet e ti i zemra nuk ngjallin. A mund të digjesh nga uji që afër se ka zjarin? Mos e ndryshon rrjedhën e jetës për hir të një dashurie që ti e mendon. Nëse jemi të denjë, vjen vetë dashuria, e rrjedhën e jetës na e ndryshon. Në këtë botë nga uji e dheu, askush s'është ngopur e qetësuar. Dikush ankohet pa vuajtur, dikush vuan pa u ankuar. Të humbur janë ata që kur ngushtohen në rrugët, thonë, bobo që më gjeti. Se truri i njeriut su bë për t'i ndarë veshët nga njëri tjetri. Qëfar o duhet gjësendeve për të dëshmuar se ekziston drita? Ja për shembull, qëfar i duhet këti djepi sopës? Apo asaj pëmë në obor të dëshmoj se drita ekziston? Asgjë, për kundrasi, drita dëshmon për ekzistencën në tyre. Në munges të dritës, syri është një organ i pavlerë. Njëherë, Nasradini u kishtë të thënë disa miqve të vetë, sa i mund të shihte edhe kur errësira mbi zotëron plotësisht. Amon,
Nasradini tha njërin nga ata, si mund të ecësh në arsirë, kur ne kush e di sa e sa herët kemi parë me fenerë në dorë natën. Natyrisht, u përgjegjë Nasradini. Por këte e bëj për shkakun tuaj, e që ju nuk shini në rësirë, unë detyrohem ta marr këtë fenerë në mënyrë që të më dalloni dhe të mos ngatroheni me mua. Kjo botë është si natë. E shehon zemra njeriu të shëmbëllet me të. Ajo nuk ndreqon, por reflekton dritën e diellit. Një lloj si zemra njeriu që mund të marrë dritë nga vërteta. Sa vajti ora orbir. Por afërsisht, edhe dy orë në ndajnë nga aku i mëngjesit. Është kohë të nisim. Po. Të urtët kanë thënë, me e fut kokën në gusht, e nëzjerë me fjallë. Po me i fut fjalet në ngusht, e paguan me kohë. Që kur kom filluar të mendoj se njeri u vdes gjdo ditë nga pak, e kom shtjelur kokën me këte që finë. Gjysmen, ja kom dhënë njerë dikujt. Ndërsa gjysma që më kam mbetur, po ta jap ty. Do t'jetoj po që fin derin kthimin të. Nuk është rrezik me jetu pa të. Nëse ky që fin është i pranishëm në atë vend ku lëvizjet e të përmaluarve nuk pushojnë ditë asna. Këtë letër do t'i e japësh dikujt që do t'a takosh gjatë shëndrimit tënd atje. Ku
do të takoj saktësisht. Me që nuk e di për kë bëhet fjalë. Nëse nuk njihemi... Ai do të njohë ty. Kohën nuk mund të ndalim. Por mund të mos e mbasim. Dërgoja për shëndetjet e mija ati që në ka mësuar si për shëndet. Udhë të mbarë e mbetësh paqë. Në sofrën e jetës, dietarët ushqehen dhe ushqejnë. Udhëtojnë në zemrat e tyre. Dhe paqen aty e gjejnë. Ata nuk të mësojnë çfarë, por si duhet të mendosh. Së flasim për paqen, po veç për pengesat që drejt saj së lënë të udhëtosh. Të mësojnë se ta kërkosh paqen tek vetja nuk është gjë e lehtë. Por ta gjesh atë tek të tjerët është e pamundur për jetë. Merr nga kjo sofër çfarë të hahet. Dhe mos e përbuz atë që s'të shijon. Ajo që për ty mund t'jetë e pakëndshme, për tjetrin është ilaç që shëron. Me ujin e mëshirës hyjnore, në këtë sofër dituria gatuhet. E vërteta që shkakton turbullira, më mirë është të mos thuhet. Ajo ka kohën e saj, misri i papjekur nëse bluhet, për çfarë duhet. Simfonia e ekzistencës manifestohet përballë qenjes njerëzore e cila njëherë azi është edhe vetë pjesë e kësaj simfonie. Ai mrekullohet përballë peizazhit madhështor të kosmosit, sepse duke qenë vetë miniaturë e këtij kosmosi, njëkohësisht është edhe mrekullia më e madhe e tij. Në botën e perceptuar nga shqisat, manifestohet harmonia e ekzistencave minerale, bimore, shtazore dhe njerëzore. Ndërkaq për dallim nga qenjet e tjera, njeriu është ai që koncepton dhe ndjen gjithë këtë harmoni në tërsinë e saj dhe është në dieni se gjithë kjo është në shërbim të ti. Të konceptosh, do me thanë ti kuptosh gjërat ndërkaq konceptet janë të kuptuarit e mendimeve dhe jo të fjalëve. Mirë po me që fjalët janë të domosdoshme, për t'i shfaqur konceptet, njeriu dallohet nga frymorët e tjerë me dy dhunti të veçanta, të kuptuarit dhe të folurit. Në sa e të këtyre veçorive, ai bëhet edhe interpretues i jetës dhe universit ku frymon. Mendja njerëzore është logjike dhe përpiqet të arsyetojë jetën, e cila është dialektike, përbashkuese e të kundërtave. Por një përbashkim i të kundërtave ndodhet edhe tek vetë qenësia e njeriut. Si shpohojnë të urtët, komponentet shtazore, egërsinore, djallëzore dhe ëngjëllore, gjallojnë brenda qenjes njerëzore dhe interpretimi për ekzistencën varet nga ajo se cili komponent bizotron tek njeriu. Trupi, mendja dhe shpirti njerëzor kërkojnë ushqimet e tyre dhe asnjëra nga këto nuk kënaqet me ushqimin e tjetrit.
Trupi dëshiron plotësimin e nevojave biologjike, si të ushqyerit, të fjeturit, dhe të riprodhuarit, duke përmbushur kështu motivin shtazor, por shtazët janë dy llojesh, të egra dhe të buta. Të egrat janë kryesisht mishngrënëse, dërsa të butat barngrënëse, madje edhe nëse nuk rriten pra njerëzve. Kurse ndërtimi biologjik i njeriut i mundëson atij që të jetë njëkohësisht barngrënës dhe mishngrënës. Përderisa shtazët shfaqin agresivitet ndaj një lloji tjetër duke e viktimizuar për të mbijetuar biologjikisht, njeriu është i vetmi që sulmon dhe viktimizon llojin e vet. Edhe pse kjo tendencë shkatërruese nuk është kusht biologjik për mbijetesën apo vazhdimsinë e tij. Prandaj, ashtu si butësia, as agresiviteti tek njeriu nuk manifestohet në të njëjtën mënyrë si tek shtazët. Sepse njeriu nuk mund ta dëbojë mendjen e tij nga qenia e tij. Se këtemi, është pohuar se shtazët shfaqin agresivitet kur janë të uritura, ndërsa njerëzit kur janë të tengopur. Për dallim nga njerëzit, kafshët nuk e teprojnë me të ushqyerit dhe gjithnjë çojnë në organizëm aq sa u duhet. Uria trupore shuhet me ushqimet e trupit dhe shtaza pushon derisa organizmi të mos ketë nevojë për ushqim tjetër. Por kur njeriu ta ketë ngopur trupin, te ai shfaqen kërkesat e egos që manifestohen në fushën e psikikës së tij. Egoja nuk mund të pranojë të jetë e braktisur, nuk mund ta durojë shpërfilljen dhe dëshiron të jetë e mikluar, e rëndësishme dhe në qendër të vëmendjes së të tjerëve. Prandaj në rast se nuk merret askush me ta, ajo do të merret me të tjerët në mënyrë që njeriu ta përjetojë ndjenjën e të qenit dikushi në shoqëri. Në qoftë se i pushtuari nga egoja nuk mund t'i afrohet shoqërisë me ndonjë produktivitet, atëherë mbetet t'i afrohet me agresivitet. Në këtë rast, ajo që duhet të edukohet është pikërisht psikika, e cila është ndërmjetëse midis mishit dhe shpirtit njerëzor. Në mënyrë që njeriu të përjetojë ngritje në zhvillimin shpirtëror, apo më drejt, në zbulimin ose njohjen e vetvetes. Ky është edhe misioni i udhëtimit jetësor të njeriut i pohuar në thënien profetike se kush e njeh veten e njeh edhe Zotin e tij. Duke u ngritur nga stadi trupor tek ai mendor, njeriu vetëdijsohet për qenjen dhe pozicionin e tij në natyrë. Dërgjetësohet për ekzistencën e tij, e cila nuk mund të mendohet nga shtazët. Kështu që natyrshëm thellohet në botën e mendimit dhe përpiqet të zgjidhë enigmat e jetës. Por mendja e tij dorëzohet, sepse ajo nuk mund të zgjidhë diçka që qëndron më lart se vetë të menduarit. Veç kësaj, mendja gjithnjë lidhet me kohën. Kështu që është e pamundur të imagjinoj diçka që nuk varet nga koha. Njeriu nëpërmjet të menduarit gjakon ta gjej sigurinë ontologjike, por megjithse mendja është e vetmja që mund të mendojë për veten e saj, ajo nuk arrin ta kuptojë as vet funksionimin e vetvetes. Si dhe pse mendojmë? Sidoqoftë, edhe pse me mendje nuk mund të arrijmë paqen e brendshme dhe unitetin me të vërtetën, të paktën nëpërmjet saj e kuptojmë se nuk mund të arrijmë. Me pak fjalë, mendja është instrumentale, edhe pse mjerisht njeriu, e në veçanti njeriu i botëkuptimit modern, është i prirur që mendjen ta ngatrojë me intelektin, respektivisht intelektin ta reduktojë në nivelet më të ulta të psikikës, duke eklipsuar kështu dhuratën më të madhe hyjnore, me anë të së cilës lidhet me qiejt më të lartë të realitetit. Kur intelekti takohet me zbulesën hyjnore, ngrihet veli i ekzistencës së përbotshme, duke i mundësuar zemrës njerëzore
të pranoj diturin për te i botës materiale. Zotëruesit e intelektit, vet intelektin e kanë shëmbulluar me syrin, dërsa zbulesën me dritën. Nëse syrin mbyllet, drita nuk mund të shihet, dhe nëse drita do të mungonte, syri nuk do të shihte. Nëse hunda mbyllet, aroma e trëndafilit me gjithë ekzistimin e saj në botën bimore, nuk do të ndjehej me asnjë shqis tjetër sa do e zhvilluar tjetë ajo. Të parët, të dëgjuarit, të prekurit, nuk e ndjejnë erën sa do aromatike, apo kundërmuese të jetë ajo për të nuhaturit. Të menduarit e tepërt, mungesë intelektit të shmon. Intelekti në të tashmen lulzon, dhe kohë për përgjigje nuk kërkon. Koha i duhet mendjes, që përgjigjen me vonese kthen. Mendimi, mukur na duhet, shpesh na tradhton, e s'vjen. Zemrës i duhet drita që në qenje të zhduket errësira. Në esencë janë një, e keqja dhe e mirë. Kur e mira shthuret, e prishet, e keqja nga mendja quhet. Qumshti edhe pse deli ngroht, thartohet nëse në ftohtësi nuk ruhet. Komponenti djallëzor i unit njerëzor bën që njeriu të largohet nga gjendja e tij natyrshme, që është vetëdija, në mënyrë që ta harrojë të vërtetën e rënjes dhe ngritjes së tij. Pa vetëdije ai mbetet asgjë në këtë botë, ndërsa me vetëdije i konsiderohet jetë e gjithë bota, për arsye se gjithçka që gjallon në botë është në shërbim të njeriu. Deri edhe gjallësat si bleta, të cilat shëtisin lulem lule për të mbledhur nektarin e për të prodhuar mjaltin, në fund të fundit ja bëjnë këtë për t'ia dhuruar njeriu dhe jo vetvetes. Nëse çdo gjë është në shërbim të njeriu, e njeriu nuk është në shërbim të vetvetes, atëherë dëshmohet se njeriu është larguar nga natyrshmëria e tij, duke harruar kështu që ai është krijesa qendrore në nënqiellin ku frymon. Fjala shejtan vjen nga folja arabe shetane, që do me thënë largim, nërsa djalli që refuzoi urdhërin hynor për të mos ju përullur babait i njerëzimit, Ademit, është emërtuar me emrin Iblis, etimologjia e të cilit ka kuptimin e dëshpërimit. Dëshpërimi është ndjenjë pak nëjësie nda një realitetit të cilin nuk e fuqi as ta ndryshosh e as ta pranosh, nërsa braktisja të vërtetës, do me thënë, përqafimi gënjeshtërës. Iblisi kishte polemizuar vetëm për anën e jashtme të Ademit, për bërjen prej balte, prandaj u vetë lavdërua për origjinën e tij prej zjarri, duke shfaqur kështu e përsi ndaj trupit të Ademit. Edhe Ademi gaboi si Iblisi, duke refuzuar urdhin hyjnor për mos ngrënien e frutit, por pastaj u pendua dhe me rënien e tij nga kopshti parajsor, u bë ditur se qenia njerëzore nuk e çmon mirëqenien përderisa ta ketë humbur atë, dhe nuk e vlerëson pozicionin e tij prej të ngrituri nëse nuk përpiqet për të. Madje në detin e pafundëm të urtësive të këtij rrëfimi, zbulojmë se ajo nga e cila duhet të friksohet njeriu janë pikërisht gjunahet dhe gabimet e tij. Njeriu kërkon falje, pendohet dhe ndriçohet vetëm atëherë kur kupton se gabimet janë rezultat i vetes së tij. Ademi mbas ngrënjes së frutit të ndaluar kërkoi falje, u pendua dhe u fal, sepse gabimin dhe fajsin i anjohu vetes dhe jo shkaqeve të jashtme. Ato para së gjithash e mashtroi mendimi që kishte për pemën e ndaluar, duke na e shfaqur të vërtetën e përbotshme se neve kurrë nuk na zhgënjejnë të tjerët. Por ajo që na zhgënjen një mendësisht është mendimi ynë që kemi thurur në imagjinatën tonë për persona apo dukuri të caktuara. Në qastin kur vrejmë se tjetri nuk vepron si pas projekcioneve tona imaginare, atëherë ndihemi të zhgënjur. Në fakt, zhgënjimi ka ardhur jo nga tjetri, por nga mendimi ynë i gabuar për tjetrin, nga që uni ynë
ka pretenduar që tjetri të jetë ashtu siç kemi dëshiruar ne. Nëse ky mashtrim nuk kuptohet nga intelekti njerëzor, shëndrohet në helm emocional për personalitetin e mbizotruar nga komponenti djallëzor, duke zhvilluar kështu një karakter egoist, të padishëm, por të pabindur për paditurinë e tij, rebelues, shqetësues, fajsues, refuzues, polemizues, një idhnak i kapluar nga ndjenja e poshtërimit, që kërkon të shfaqë superioritet në raport me inferioritetin që ndjen për brenda, dhe të gjitha këto japin rezultatin përfundimtar që në shoqëri i njihet me një fjalshim, pa edukat. Natyra e njeriut lindet, karakteri i tij ndërtohet, ndërsa personaliteti zhvillohet. Së këtejmi, nëse karakteri nuk brumoset dhe nëse personaliteti nuk zhvillohet me dijen e vërtet, natyrshmëria mbulohet e rrjedhimisht, njeriu vetmashtrohet me psikikën e tij dhe aftësitë e saj për të sajuar dinakrisht mashtrime e për të thurur shpresat kota, duke u bërë kështu viktimë e falsitetit dhe diellëzisë e që sipas Kuranit të mëdhnueshëm, është si rasti i merimangës që zgjodh rrjetën e vet për shtëpi. Prandaj njëra nga thënjet profetike që thret në shpëtimin e njeriut dhe për ndritjen e tij, përmban lutjen: Zoti im, na ndihmo të shohim gjërat ashtu siç janë. Komponenti ëngjëllor është gjallëria dhe paqja e zemrës njerëzore. Ëngjëjt, duke poseduar intelektin dhe duke u munguar egoja, janë në unitet me të vërtetën. Duke qenë kundërta e djallit, ata nuk refuzojnë asnjëherë urdhrin hyjnor. Nuk lavdërohen me diçka si origjina e materies, sepse janë të krijuar nga drita. Nuk polemizojnë asnjëherë edhe kur shfaqin një mendim të caktuar, ashtu siç shpaloset kjo në Kur'an, nëpërmjet pyetjes dhe përgjigjes së tyre në lidhje me krijimin e njeriu. A do të vesh atje dikë që do të bëjë çrregullime, do të derdh gjak në të, ndërkohë që ne të madhërojmë, të lavdërojmë dhe të lartësojmë ashtu si të takon ty? Dhe pastaj përgjigje e tyre mbas krijimit të njeriu. Qofsh i lavdëruar, than ata. Ne dim vetëm atë që na ke mësuar ti. Në të vërtetë ti je i gjithdituri, i urti. Ëngjët kënaqen duke qenë në avërsi të bukurisë pafundme të Allahut, e rrjedhimisht edhe përbërë si ëngjëllor i qenies njerëzore, gjithnjë e kërkon këtë bukuri. Ashtu si komponentët e tjera që kërkojnë përmbushjen e vet, edhe pjesa ëngjëllore e do dorëzimin dhe harmoninë, intelektin dhe drejtësinë, diturinë dhe mëshirën, përpjekjen, flijimin dhe vetflijimin, e të gjitha këto bashkë janë zbatimi i urdhrit hyjnor, cili do qoftë ai dhe në cilat do rrethana. Këtë mund ta bëjë ajo qenie njerëzore që mban gjallë komponentin ëngjëllor brenda saj dhe nëpërmjet kësaj gjallërie lidhet me realitetin. Këtë kishte mbritur i biri një skulptori idhujsh nga Mesopotamia, i cili kishte udhëtuar në brendinë e qenies së tij, duke dëshmuar të vërtetën e duke mohuar idhujtarinë e cila mbizotëronte si botkuptim në shoqërinë ku ai jetonte. Në këtë rrugë tim ai theu një herë të gjithë idhujt e gdhëndur, me përjashtim të idhullit më të madh, dhe kur adhuruesit e idhurve u përballën me këtë akt, kërkuan arsyen e kësaj ndodhije, i biri skulptorit u tha se idhulli i madh që qëndronte i paprekur kishte shkatruar të gjithë idhujt e vegjël. Me këtë përgjigje ai bëri idhujtarët që nëpërmjet mohimit të tyre ta pohojnë pafuqinë e idhujve, madje pafuqinë e më të madhe të idhujt që adhuronin, dhe përpasoi u dënua nga idhujtarët me hedhje në zjarr. Askush nuk i friksohet zjarrit, por të gjithë i friksojnë djegjes prej ti. Ata i që se din që është djegja, i prekin flakët se janë fëmijë. E kur flaka takohet me trupin, zbulohet fshehtësia e zjarrit. Atëherë edhe fëmija i tërheq vretjen të madhit. Kur biri i gdhendësit të idhujve, skulpturat e babait i theu, për këtë e hodhën në zjarë, për nxehtësinë e flakëve se ndjeu. Zjarit i urdhërua të ftohej e të bëj shpëtim, dhe emrin e vet Allahu
e thambas emrit Ibrahim. Ibrahimi, paqja qoftë mbi të, jo vetëm gjallëroi brenda vetes komponentin angjëllor, por edhe u nderua me shpallje dhe frymëzim nga gjalli nëpërmjet ëngjëve. Ai u martua me Sarën dhe për një kohë të gjatë nuk pati fëmijë. Sara, e cila me kohë ishte bindur profecisë së tij, e shtyrë nga mendimi se profetët duhet kenë pasardhës së gjakut të tyre, këmbëngulli që Ibrahimi të lidhej me shërbëtoren e tyre, Haxherën. Nga kjo lidhje erdhi në jetë Ismaili. Sara, e përflakur nga zjarri xhelozisi, kërkoi Ibrahimit që ta largonte Haxherën dhe Ismailin nga vendbanimi për bashkët, por ai e refuzoi një kërkesë të tillë. Mirëpo pas kërkesës së Sarës, shpallja që i erdhi nëpërmjet ëngjëllit kërkonte nga Ibrahimi të njëjtën gjë. Haxherja dhe Ismaili i vogël të largoheshin nga Hebroni ku jetonin dhe të liheshin në shkretirën e Hijazit. Kështu Ibrahimi u detyrua ta përmbushte urdhrin hyjnor, ta merrte rrugëtimin e gjatë për ta shpën gruan dhe të birin e tij të vogël në shkretirën pa ujë dhe të kthej sërish tek Sara. Ai mbriti në Hijazin e shkret, la Haxherën, e cila pranoi që ai të ishte babai i fëmijës së saj, la Ismailin, dhuratën më të ëmbël të jetës së tij, me të cilin ishte gëzuar pas shumë vjet pritjeje e durimi, dhe u largua. Dashuria ka bërë që dikush ta dojë më shumë atë që i ka shkaktuar mundime e dhimbje. Për shkak të saj, dikush e do atë që e ka privuar nga gjumi. Ia ka trazuar ëndrat dhe e ka bërë ta ndjej ankthin. A mund të jetë i këndshëm për ty ai që të ka bërë të vjellësh, duke lodhur e molisur shtatin tënd? Kush është njeriu që rrezikon ta humbas jetën e tij për ta shpëtuar pikërisht atë i cili mund t'ia ketë vënë në rrezik gjithë jetën? Kush veç dashurisë mund ta bëjë dikë që ta ushqejë tjetrin duke rrezikuar që vetë të ndërrojë jetë nga uria? Kush dëshiron t'ia shuajë etjen tjetrit, edhe pse vetë është në rrezik të vdesë nga etja? Nana. Nana. Ajo e do dhe flijohet për fëmijën. Jo për ato se ai është i mirë, i mençur, tërheqës, i bukur apo dobiprurës, por për faktin se ai është fëmija i saj. Me gjithë faktin që ajo ka ndjerë mundime gjatë shtacanisë, e dhimbje gjatë lindjes, ajo e do pikërisht atë që ja ka shkaktuar këto dhimbje dhe mundime. Dashuria amnore është e pakushtëzuar. Prandaj, ai që e ka bërë të qëndrueshme këtë dashuri, mitrën e saj në Kur'an e ka quajtur Rahma. Fjala Rahma vjen nga rënja e përbashkët e emrit të bukur të Allahut, Rahman, që ka kuptimin e gjithë mëshirës. Qënja e re njerëzore zëfil dhe zhvillohet në mitër, në vëndin e mëshirës. Ajo ushqet pa kushtëzime. Zhvillohet pa menduar për këtë zhvillim. Një loj si fia e barit apo petalja e trëndafilit. Kur faza zhvillimore në mitër të ketë mbaruar, ajo del nga shtati i nënës dhe, edhe pse aty ka gjallëruar për 9 muaj, në të ardhmen nuk di të thot asgjë për atë periudhë të jetës. Kjo dalje është njëkohësisht edhe hyrje. Me daljen nga bota e mëshirës, qenia e njom dhe e brisht hyn në botën tjetër. Në botën ku fillimisht të gjithë e duan, por askush se pyet për asgjë. Të gjithë e deshën edhe Ismailin e vogël. E ai që e deshi më shumë se të gjithë, e la midis dy kodrinash në vapën përcëlluese të shkretëtirës pa ujë. Të vetmi ngushëllime kishte nënën Haxherë.
e cila vraponte nga njëra kodri në tjetrën me shpresën se mos kalonte ndonjë karavan që mund t'i furnizonte me aq ujë sa për të shuar etjen e të birit. Mbas 7 përpjekjesh midis kodrinave të quajtura Safa dhe Merva, nëna Haxhere u kthye tek Ismaili i saj i vogël që etja po ja thante trupin. Kur pikëllimi dhe ankthi po përplaseshi në zemrën e saj, te këmbët e Ismailit gurgulloi ujë dhe ajo besohet se thiri në gjunë e qumoqme me habije gëzim. Ta zamami, zami, zami, që do me thënë mbledhje apo grumbullim. Sepse ajo mblodhi ujin me duar, pikërisht aty ku më vonë do të mblidhe njerëzimi nga e gjithë bota për ta shuar etjen nga i njëti burim ku piu Ismaili, e që do të njëj përjetësisht si uj i zamzemit. Një kuptim tjetër gjuhësor i emrit Zamzem, mendohet të ketë ardhur po ashtu nga thirrja e nënës Haxhere në çastin e shpërthimit të ujit dhe përzierjes së tij me pluhurin e shkretëtirës. Me çrast, ajo kishte bërtitur: Zam, zam, që do me thënë ndal, ndal. E që më vonë, kjo fjalë do të bëhej edhe më kuptim plot me të ndaluarit e njerëzve nga të gjitha racat e botës për të pirë ujë të ky burim. Shpërthimi ujë solli një pranverë që bleroj shkretëtirën të këmbët e Ismailit. E aty ku ka ujë, shfaqet gjallëria e jetës, bëhen vend banimet, fshatrat e qytetet, dhe kështu nga një vend me kodra të shkreta si Safa, Merva e Beka, u bë nëna e qyteteve, Meka. Pikërisht në këtë vënd do të gjallonte familja e profetit Ibrahim e prejardhur nga Ismaili. Ndërsa linja tjetër e familjes e prejardhur nga djali tjetër Ishaku, të cilin gruaja e parë Sara e lindi në pleqërinë e vonshme, do të vazhdonte linjë biologjike në tokat e tjera të lindjes. Nga Ishaku do të vinin shumica e profetëve të monoteizmit që sot njihen në Tora, Bibël dhe Kur'an, ndërsa nga Ismaili do të vinte profeti i fundit. Prej dy vlezërve do të bëheshin dy popuj, që më vonë do të njiheshin si Arabët dhe Qifutët. Mbas shumë vjet ndarjeje, kur malli e kishte mbushur me zjarmi zemrën e profetit Ibrahim për të birin e ti Ismailin, nga angjëlli vjen zbulesa, e cila e urdhëronte atë që ta vizitonte familjen e lënë në shkretirën e Hijazit. Mirpo urdhri hyjnor për dallim nga hera tjetër, këtë herë detyronte me një ndarje akoma më të rëndë. Ta flijonte djalin e tij, gëzimin e tij të parë, për mallimin dhe dashurinë e tij, të cilin e kishte lënë midis kodrinave pa ujë. Ky flijim do të ishte kurban për Zotin. Ndërsa fjala kurban do të thënë afrim, afërsi. Historia e kurbanit zëfill që nga djemtë e Ademit, Habili Bari dhe Kabili Bujt, të cilët flijuan kurban për të dëshmuar se cili nga ta ishte afur së vërtetës. I pari theri një kafsh, ndërsa i dyti ofroj drithra, por me qënë se kurbani ju pranua të pari dhe ju refuzua të dytit, i dyti vrau të parin duke u bërë vrasës i parë në historinë e njerëzimit. Por nëse ai që nuk ju pranua kurbani u bë vrasës i parë, a duhet me dojë mos Ibrahimi të avras të birin Ismailin për të dëshmuar afërsinë e miqësis me Zotin? Sa kohë të duhet për të mprehur thikën me duart tua e për të flijuar atë i cili është vazhdimësia e gjakut tënd? A mund t'ja marrësh jetën atij për të cilin do t'a jepje jetën? Çfarë duhet të kesh në vend të zemrës për të afruar thikën në fytin që ka kaluar zëri i cili për herë të parë të ka thirrur baba? Përse vuan zemra njerëzore që është dashuruar në një zemër tjetër? Përse midis dy të dashuruarve janë të pashmangshme keq kuptimet, mos marveshjet, ngrindjet, polemikat, zemërimet, hidhërimet, mos pajtimet, ankesat, braktisjet, dhembjet e çka jo tjetër që shkakton disharmoni në jetën njerëzore? Përgjigjja u dha:
kur Zoti yt u tha engjëjve: Unë do të krijoj një njeri prej balte, kur t'i jap trajt dhe t'i fryj prej shpirtit tim, për uljuni në sejdë ati. Për uljen e engjëjve njeriu e meritoi, basi që mëshirëploti e fryu shpirtin e ti, e kur ky shpirt njëherë të dashurohet me një shpirt tjetër njerëzor, shfaqen pakënaqësit, zbrastirat dhe mungesat, sepse shpirtin e njeriu asnjëherë nuk mund ta përmbush plotësisht një shpirt tjetër njerëzor, sa do e madhe të jetë dashuria mes tyre. Shpirti, siç pohon Kurani, është fshehtësi hyjnore, prandaj nuk mund të përmbushet me asgjë tjetër përveç se me dashurinë hyjnore. Vetëm ai që e di fshehtësinë e diçkaje mund ta kënaqë plotësisht atë. Një shpirt njeriu mund ta kënaqë dhe ta gëzojë një shpirt tjetër, por ama vetëm përkohësisht dhe jo plotësisht, sepse shpirti është përtej mundësive të vetë njeriut. Kur shpirti dashurohet, kërkon nga tjetri përsosmërinë dhe paqen e pafundme. Por me që tjetri këtë nuk mund ta ofrojë, atëherë lindet vuajtja. Kur ekziston dëshira për mirëqenien, por mungojnë kushtet për përmbushjen e saj, natyrshëm shfaqet dhembja. Edhe pse te njeriut janë rrjedhoj e kësaj mungese. Njëra ndër dashuritë e mëdha ndër njerëzore është edhe dashuria ndaj fëmijës. Prandaj nga profeti Ibrahimu kërkua gëdishmëria për të hequr dorë nga gjithçka tjetër që nuk është Allahu, në mënyrë që shpirti i tij të qetësohej në paqë. Dërsa ti jesh në paqe, do me thanë që gjendja shpirtërore të mos jetë mvarur gjithnjë nga kënaqësit dhe pakënaqësit e jetës. Sepse kurdo që këto ndjenja pushtojnë shpirtin njerëzor, humbet paqja. Gjatë rrugëtimit deri tek vend flijimi, shejtani ftoi Ibrahimin, Haxherën dhe Ismailin në mosbindje ndaj urdhrit hynor, dhe nga të tre mori përgjigjen e njëjtë: gjuajtje me gurë 7 herë radhëzi. Kështu profeti dhe familje e ti u bekuan duke mundur prirjen e komponentit djallëzor të unit, i cili anon nga keqja dhe e largon njeriu nga ngritje e ti në qijet më të lartë të realitetit. Me mbritje në vëndin e quajtur Mina, babe birë bën një bised që e dinin për të fundit. Ata ku venduan me një gjuhë profetike në lidhje me flijimin, dhe Ismaili premtoi se me ndihmën e Zotit do të ishte i durushëm. O mik i Zotit që zjarri për ty u ftoh e u bë shpëtim, bëj ashtu si që urdhëruar, e unë do të lutem për durim. Më përcil ashtu si që më prite dikur me gëzim, më kthe me fytyr nga toka, që ta kesh më të lehtë bërjen kurban të trupit tim. Ibrahimi afroi thikën tek fyty i njomi ati, për të cilin ndjente dëmshuri më shumë se për cilën do qenie tjetër në botë, për të përmbushur kështu urdhrin hyjnor. Por ëngjëlli Xhebraili, që ishte urdhëruar ta godiste tokën për të gufuar ujë i Zemzemit, me qëllim që Ismaili të mos vdiste nga jetja, sërish u shfaq dhe kërkoi nga Ibrahimi ta lironte Ismailin. Ai kumtoi Ibrahimin se kjo ishte një sprovë dhe i sugjeroi që në vend të Ismailit të therte një shtaz të butë për kurban. Kjo sprovë për profetin ishte thirrje për mendje njerëzore se gjërat e vlefshme nuk mund të arrihen pa flijimin e gjërave më të dhëmshme. Pas kapërcimit të kësaj sprove, mbase më e madhja që mund t'i ndodh një babai, Ibrahimi t'i urdhërua që bashkë me të birin Ismailin të ndërtonin shtëpinë e Allahut, Qaben. Ata ndërtuan ngrehinën katërkëndshe në formë kubi, dhe në këndin lindor të saj vendosën gurin e zi, të njohur si Haxherul Esved. Si pas burimeve tradicionale, kë gur ra nga gjeneti atëhere kur ndodhi rënja e Ademit dhe Havas. A ishte një kujtim për njeriu,
nga bota e paqes dhe mirëqenies në botën e angështis dhe pamjaftueshmërisë. Pas ndërtimit të Qabes, Ibrahimi dhe Ismaili u rrotulluan rreth saj 7 herë radhazi dhe pasaj u falën në vendin që sot njihet si Mekami Ibrahim, vend qëndrimi i Ibrahimit. Ismaili u bë profeti monoteizmit, ashtu siç u bë më vonë edhe vllai i tij, Isaku. Nga linja e Isakut erdhën të gjithë profetët e mëdhenj të monoteizmit, ndërsa nga Ismaili erdhi ai që përmbylli vargun e të gjithë profetëve, Muhamedi i bekuar. Abdul Mutalibi, gjyshi i Muhamedit, paqja qoftë në të, ishte ai që kishte zbuluar rishtazi burimin e Zemzemit, i cili prekosh ishte mbuluar me rërën dhe gurët e shkërtirës dhe ishte haruar në gërmadhët e kujtesës hidhujtare. Banorët e shkretëtirës në atë kohë, nga 4 komponente që gjenden tek njeriu, i mbanin gjallë brenda vetes kryesisht 3 prej tyre, shtazorin, egërsinorin dhe djallëzorin, duke përjashtuar komponentin angjëllor dhe përpasoi që Aben, si simboli monoteizmit në tokë, e kishte shndruar në faltore politeiste duke mbushur zbrazëtirën e saj të brëndshme me plot idhuj të gdhëndur. Meka, vendi ku Ibrahimi dëshmoi njësimin e Allahut, ku Xhebraili goditi tokën për të buruar Zemzemi, ku nëna Haxhere rriti Ismailin, ku Ismaili u përballë me flijimin dhe pastaj me taatin ndërtoi Qaben dhe nisi rrotullimin, Meka, ku kishte rënë guri i xhenetit, do të shpëtonte nga katandisja veç me ardhjen e Muhamedit. Dhe një të hënë të muajit të Rebiu Level të vitit 571, ai erdhi. E hënë, dita e 12 e muajt. Dita që nuk është më pak se 12 muajt e vitit. O qokë si vullosur nga drita e qiejve dhe tokës. Ti erdhe tek ne që buzët tona të mos mbeten të vetmuara pa buzë qeshje. Ti erdhe tek ne që trupa tanë të mos bëhen varre për zemrat e vdekura. Dritat çdo gjëje ja zbulon hijen e vetë. E pse çdo hije është e zezë, edhe pse gjërat janë shumë gjyrshe. Ti erdhe pas një ngjyrë, që përmes teje ti shohim të gjitha ngjyrat. Ti erdhe pas një shkronjë, që neve të na i mësosh të gjitha shkronjat. Ti erdhe i fundit, por ti e i pari. Viti i ardhjes në jetë të profetit bekuar njihet si viti i elefantit, sepse pikërisht në këtë vit një sundimtar nga Abisinia që kishte pushtuar Jemenin ishte nisur me një ushtri të mirë përgatitur, duke u shërbyer me shumë elefant për ta shkatruar Qaben. Fillimisht ai kishte ndërtuar një tempull në vendin e quajtur Sana për t'i joshur njerëzit që ta vizitojnë, por me që kjo ide nuk rezultoi e suksesshme, atëherë marshoi drejt Mekës. Mekasit në pamundësi të përballen me këtë ushtri, braktisën qytetin dhe u vendosën në Kodra. Ushtria u mund nga zogjt, të cilët siç pohon Kurani, gjuajtën me gurë prej baltës së pjekur dhe kështu i bëri si byk i ngrënë, gjë që e pamundsoi shkatrimin e Qabes. 5 vjet para se Muhamedi bekuar ta pranonte profetësinë, fiset arabe filluan ta ndërtonin Qaben që ishte rënuar dukshëm. Por midis tyre lindi një mosmarrveshje në lidhje me atë se cili nga fiset do ta vendoste gurin e zi në këndin lindor të saj. Për këtë ranë u di që të gjykonte Muhamedi bekuar. Dhe ai ftoi të gjitha fiset që bashkarisht ta vendosin gurin në vendin e tij, duke shmangur kështu çdo konflikt mes tyre. Më vonë, kur mbriti profecia dhe ai ftoi që për të mirën e tyre të besonin në thirrjen e tij, ata e refuzuan, madje e luftuan, e persekutuan, derisa u detyrua ta braktiste vendlindjen e tij dhe të vendose në Jethrib. Kjo ngjarje njihet si Hijreti i profetit bekuar, dhe shënon lindjen e kalendarit islam.
e han. O më i thellë se çdo shpell, ata që shikimin e syve të vetë se njohin, në vend të gjurmëve tua, veç rrjetën e merimangës shohin, ti u përullën tokë që ne të arrim lartësi të qiejve, ti u shqeve me pemën e kufirit të mram, që ne mos ndjej muri, tipive ujë në keuther, që ne mos ndjej metje, u bëfsha pluhur i rrugës sate, dhe mbetësha të këmbët tua nga e hëna në të hanë. Medina, vëndi ku bashkua ritmi zemrës me ritmin e defit për të pritur atë i cili i dha këtë emër. Me ardhin e profetit bekuar, Jethribi, emri vjetër i qytetit, do të zëvëndsoj me emrin Medina, emër ky që derivohet nga fjala din, në të cilin emërtohet vetë botë kuptimi islam. Fjala din mbartë në vetë vete katër ngjyrime kuptimore parësore si borx, nënshtrim, fuqi e arsyshme dhe prirje e natyrshme. Këto katër domethënie zbulojnë sofrën e begatshme ku u gatua një qytetërim i ri. I ndodhur midis dy qytetërimeve më të mëdha botërore të kohës, aty persian dhe romak. Në rrërën e shkretirës, lurzoi jeta e re e cila frymzoi shpirtrat njerëzor për t'i dhuruar botës një qytetërim i cili do të bëjë mbizotërues jo për faktin se botës i mungonin qytetërimet, por për të vërtetën e parë që vinte edhe një herë nëpërmjet profetit të fundit, për mesazhin i cili e zgjon dhe ndërgjegjëson njeriu si bartës të fshehtësisë dhe amanetit hyjnor në tokë. Këtu është edhe xhamia Kuba, ku u thirrë ezani për herë të parë. Po ashtu në këtë qytet që na pëlqen ta quajmë qyteti i Ensarve, gjendet edhe xhamia e dy kibleve. Në kohën e vendosjes së profetit bekuar në Medinë, këtu përveç njerëzve që kishin përqafuar Islamin, jetonin edhe dy bashkësi të tjera, çifutët dhe paganët. Të parët, duke qenë të informuar nga librat e mëhershëm që ju ishin shpallur profetëve të prejardhur nga Isaku, djali i dytë i Ibrahimit, ishin vendosur që motin Jethrib për ta pritur profetin e fundit. Me që të gjithë profetët vinin nga linja e Isakut, ata prisnin që profeti i fundit të vinte nga kjo linjë biologjike së cilës ata vetë i takonin. Kur profeti mriti, ata vërejtën se ai agjëronte në të njëjtat ditë që agjëronin ata, dhe falej në të njëjtin drejtim gjeografik që faleshin edhe ata, e që ishte Jeruzalemi. Kështu ata e kuptuan se ky një mundësisht ishte lajmëtari që po prisnin. Profeti bëri edhe një marrëveshje me bashkësit që jetonin atje, duke përfshirë edhe çifutët, marrëveshje kjo që në histori njihet si Karta e Medinës, e që dëshmon harmonizimin e vlerave të shoqërisë. Mirëpo me që Muhamedi vinte nga linja biologjike e Ismailit, vllajit e Isakut, shumica e çifutëve e refuzuan. Ai bashkëpunoi për një kohë me ta dhe i priti zemërhapur si popull i librit. Por pritja nuk zgjati pambarimisht. Me që gjatë faljes e namazit në Medinë i urdhërua ta ndronte drejtimin gjeografik të emërtuar Kible, në të cilën faleshin muslimanët, ata nga Jeruzalemi duhet të ktheheshin në drejtim të Mekës, respektivisht Qabes. Ky në një farë mënyre ishte edhe një lajm se çifutët nuk do ta pranonin për profet. Që atëherë ky vend e pastaj kjo xhami do të quhet xhamia e dy kibleve. Megjithkëtë, Jeruzalemi mbetet përjetësisht njëri ndër tre vendet e shenjta të muslimanëve, meqë është vendi ku vepruan profetët e monoteizmit, si dhe vendi nga i cili profeti i fundit, Muhamedi i bekuar, u ngrit në qiejt më të lartë të realitetit, në Miraj. Në afërsitë të Medinës së përndritur, është edhe mali Uhud. Mali atyre që janë të gjallë duke ushqyer te Zoti i tyre. Mali i përgjakurit dëshmorëve që me aktin e tyre kanë mbushur botën e besimtarve me artin e fjalës së bukur, me tingujt e melodit që sjellin jahonën e realitetit. Këtu është edhe xhamia në të cilin një namaz është më i mirë se 1000 namaze në vendet e tjera
përveç Shabes, xhamia e profetit bekuar, vendi prehjes dhe i mallëngjimit. Këtu prehen edhe trupat atyre që kanë bashkuar gjakun e tyre me bojën e penës për të shkruar fjalët që nuk mbarojnë. Në këtë xhami gjendet edhe vari i profetit, pranë të cilit shekuj me radhë nuk ndalen për shëndetjet dhe selamet. Ky vend asnjëherë nuk mbetet pa zërat që dërgojnë lutje bekimi e mëshire për atë që ishte dhe mbetet bekim e mëshirë për botën. E han, a ende i besoni dynjas që na e mori trupin e Muhammed Mustafas? Ma jep një pik lot të mos qaj më. Ma jep një pik gjak të më mbyllen plagët. Më jep pak nga vërëfëria jote që t'jemi pasur. Edhe më falë që nuk pata fjalë të përshkruaja as një fije qerpiku të syve tu, pa të cilët botët nuk shojnë. Më falë. Më falë. Më falë. O njeri i mirë, ti ke pranuar të drosh dhimbjen që vjen nga vërteta, prandaj nuk i merë për ilaq gënjeshtra. Ti ke vdekur para se të vdesësh, prandaj je më i gjallë se të gjallët. Ti ke shkruar në epitafin tënd një fjalë të urtë, si gjithë njerëzit e blirë. Është mirë të jesh i rëndësishëm, por më rëndësishme është të jesh i mirë. Mikat, quhen pikë ndalimet ku rrugëtuesit që janë nisur për në Qabe, ndalojnë aty për t'i hequr rrobat e rëndomta dhe për t'u mbështjellë me ihram. Fjala ihram ka domethënien e ndalesës, një lloj si fjala harem me të cilën emërtohet Qabeja. Ihrami vishet nga meshkujt për të hyrë në harem me qëllim të kryerjes së umres ose haxhit, ndërsa vetë fjala haxh domethën përcaktim, me që haxhi, që është njëra nga pesë shtyllat e islamit, është përcaktuar të kryhet në kohë dhe vend të caktuar. Ekzistojnë tri mënyra për kryerjen e haxhit, të emërtuara si Temetu, Kiran dhe Ifrat. Mënyra e parë nënkupton fillimisht kryerjen e vizitës së Qabes, të njohur si Umre. Lirimin nga ihrami e pastaj veshjen e sërishme të tij për kryen e haxhit dhe obligohet me therjen e kurbanit,
Me një fjalë, midis umrez dhe haxhit ka një interval kohor pushimi. Mënyra e dytë, haxhi Kiran përfshin kryerjen e umrez dhe haxhit një herësh, duke mos u liruar nga ihrami, dhe po ashtu kushtëzohet me therjen e kurbanit. Ndërsa mënyra e tretë, haxhi Ifrad, ka për qëllim vetëm kryerjen e haxhit me çrast therja e kurbanit para përqehet, por nuk obligohet. Shpjegimi i mënyrës Kiran, që përbashkon umren dhe haxhin e që është praktikuar nga vetë profeti Muhammed, alayhis salam, ofron një pasqyrim gjithëpërfshirës të ritualeve për rrugëtuesit që synojnë emrin haxhi. Gjatë kohës së qëndrimit në ihram, ndalohet parfumosja, prerja e thonjve, mbulimi kokës, gjuetia, mbytja e insekteve, shkulja e bimëve, akti i fejesës apo martesës, marrëdhëniet intime me gruan, si edhe veshja e ndonjë rrobe të qepur. Që kur njeriu i parë hëngri frutin e ndaluar, u ndërgjegjësua për lakuriqësinë e tij dhe veshja u bë pjesë e moralit të tij. Madje nëpërmjet veshjes, njeriu identifikohet në aspekte të ndryshme jetësore. Veç lidhjes së saj me turpin njerëzor, veshja përfaqëson një mori identitetesh si pozitën, gjendjen, profesionin e shumë të tjera. Po ashtu në përditshmërinë tonë, për raste të veçanta vishemi në mënyrë të veçantë. Në këtë rast, çdo njeri nga meshkujt që dëshiron të kryej haxhin, duhet i heqë rrobat e përditshmërisë dhe të mbështillet me dy copat e ihramit që simbolizojnë qefinin me të cilin mbështillet i vdekurit. Vdis para se të vdesësh, është një thënie profetike që në mënyrë madhështore flet për lidhjen e njerëzit me realitetin. Me heqjen e rrobave të përditshme dhe mbështjelljen me qefin, heqim dorë nga trivialiteti i përditshmërisë, nga profesioni ynë, nga pozita jonë, nga pasuria jonë, nga ekspozimi ynë, nga gjithçka që na identifikon me egon tonë, nga unë bëhemi ne. Dhe bashkërisht vendosim kryerjen e haxhit, duke ju përgjigjur kështu thirrjes së Allahut të Madhnushëm. O nisa së drejt zemrës sate për ta gjetur zemrën time. O nisa së drejt qendrës për t'i parë periferit. Malli i krejt jetës u shfaqësot në qenjet tonë. Koha dhe hapsira i ndajnë të dashuruarit vetëm me trup. Le të vdesin trupët, të mos e përjetojnë mëndarin. Nisja dhe arritja të bëhen një. Në ditën e parë të haxhit, hymë në haremin e shenjt, respektivisht në qabe. Fjala qabe vjen nga vetë forma e kubit që ka ngrehina katërkëndshe dhe një herë zinjiet si kible, me çka nënkuptojmë pikën nga e cila drejtohen namaz falësit. Ndërsa gjusisht fjala kible ka domethënien e përballjes me diçka, e të pasurit të diçkaje përpara, e përparimit ose çuarjes përpara, dhe formon fjalë me të cilat shprehet edhe drejtimi, takimi dhe kthimi i fytyrës në drejtim të dikujt. Në këndin lindor të qabes, gjendet guri i zi, apo haxherul esved. Pastaj nga ky kënd e deri tek dera e qabes, në një gjatësi prej 2 metrash, është pjesa e quajtur multezem, ku njihet si vend i pranimit të lutjeve, e që të përkushtuarit luten me përvojtni prej më shumë se 14 shekujsh. Më pas vjen këndi i Irakut, duke vazhduar me hatimin, një mur gjysmë harkori njohur edhe si Hijri Ismail, në hijen e të cilit mendohet kenë qëndruar Ismailin me nënën Haxhere për t'u shmangur vapës që vazhdon të mbizotërojë këtu edhe sot e kësaj dite. Lajmëtari Muhammed, paqja e mëshirshme qoftë mbi të, njofton se hatimi apo Hijri Ismail është pjesë përbërëse e qabes. Më tutje kemi këndet e Shamit dhe Jemenit, dhe balli i kësaj pjese është po ashtu vendi veçantë lutjeje ku preket me dorë Kisva, mbuloja e zeze që ndisur me fije floriri, e cila në ditët e haxhit ngrihet dhe kështu mund të shihet pjesa e poshtme e qabes. Mbas këndit të Jemenit, rrotullohemi në ballin tjetër,
duke u lutur për veten, prindërit dhe të gjithë besimtarët deri kur të kemi mbritur tek guri i zi. Kur nisem nga guri i zi, 7 tokë, 7 qiej shfaqen brenda meje. E si mund të të falimderoj ty, kur edhe falimderimi vjen prej teje? Si mund të të lutem ty, kur edhe lutja është e jotja? Nëse s'më bën të njoh veten, çfarë më duhet të më njoh bota? Ata që rrotullimin në kopshtin e jetës se përjetojnë, pëlqejnë format e frutave, por frutat do të si shijojnë. Nëse i zgjebosuri mjaftohet me kënaqësinë që kruarja ja ofron, ilaçin për shërim nga zgjeba kurrë nuk e kërkon. Dituria është fshehtësia që në dyert e zemrës troket. Mendja është çelësi që mund ta hap, por edhe ta mbyll këtë shteg. Guri i zi, piknisja e rrotullimit në orbitën e jetës. Miliona puthje ka marrë ky gur dhe i paputhur s'mbetet kur. Këtu, me ngritjen e dorës së djathtë i jepet besa Allahut. Ky gur i rën nga xheneti është kujtim për ardhjen tonë në jetën tokësore dhe për mallim për xhenetin. Këtu, në të kundërtën e akrepave të orës, fillon rrotullimi i njohur si tavaf, që bëhet 7 herë radhazi, duke e kujtuar babajnë e profetëve Ibrahimin. Mbas çdo rrotullimi, përshëndetet ky gur, i cili edhe pse ka qëndruar në të njëjtin vend përgjatë gjithë kohës kur banorët e Mekës kanë adhuruar gurët, ai nuk është idhujtarizuar e as adhuruar prej tyre. Pas kryerjes së rrotullimit, ndalojmë tek Mekami Ibrahim, vend qëndrimi ku Ibrahimi ka falur namazin dhe këtu falim 2 rekate namaz. Gjurmët e këmbëve të Ibrahimit janë në një gur të vendosur 14 metra afër qabes. Edhe ky gur, njësoj si guri i zi, ka gëzuar respekt të madh, por nuk është hynizuar e as adhuruar nga paganët, me gjithë mbizotërimin e botkuptimit të tyre politeist në periudat të ndryshme historike. Mbas faljes së 2 rekateve të Mekami Ibrahimit, afrohemi tek uji i Zemzemit, uji i cili ka shpëtuar Ismailin para arsin e Muhamedit të bekuar. Pirjen e ujit e shoqërojmë me lutje, me që siç pohon një thënie profetike, ky ujë shërues u përgjigjet nevojave për të cilat lutemi, do të thënë nuk hyn në fushën e kufizueshmërisë, por shëron atë që ne kemi për qëllim ta shërojmë. Mbas pirjes së ujit fillon saj, që gjuhësisht do të thënë përpjekje, duke na i kujtuar kështu përpjekjet e nënës Haxhere për të gjetur ujë për Ismailin e vogël. Sa i fillon nga Safa me lutjet për zemërta dhe pas fillimit e ecjes së rëndomt në një pikë të caktuar që sot tregohet nëpërmjet një drite jeshile, meshkujt shpejtojnë hapat deri tek pika tjetër e shënuar, gjithnjë në kujtim të dashurisë së pakushtëzuar të nënës që vraponte nga Safa tek Merva. Sai mbaron pas 7 ecjesh, do me thënë ka gjithsej 4 vajtje tek Merva, ku mbaron, dhe 3 ardhje tek Safa, ku fillon. Një loj, ashtu si kur filloj me ecjen nga Safa, lutjet bëhen edhe në çdo mbritje tek Merva dhe Anasjeltës. Lutja, e cina në terminologjin islame quhet dua, etimologjikisht do me thënë thirje. Duaja dëshmon pa mjeftu e shmëri në njeriut në botën të cilën nuk e ka kryuar vetë. Thirja apo lutja gjdoherë të regon për mungesën e mundësis personale të njeriut. Njeriut për vetë se nuk e ka kryuar planetin ku frimon, a i nuk e ka kryuar as vetën, e si rjedhoj, as përmbushjen e nevojave të ti. I smuri apo i sprovuari që ndjen dhembje, shqetësim,
thret për ndihmë në munges të mundësis personale për t'ju shmangur gjendjes në të cilën ndodhet. Ata që i përgjigjen thirrjes së ti, mund t'i ofrojnë të gjitha mundësit njërzore për të nxjerrë nga gjendja ku është katandisur. Por nëse ndihma është përtej këtyre mundësive, atëherë ata mund të ndjenë vetëm mëshirë edhe mëshuri ashtu si që ndjehu nëna Haxhere për të birin që nuk kishte mundësi t'i shuante etjen. Prindërit ndjenë mëshirë edhe mëshuri të thellë kur fëmijët e tyre vuajnë. Por të ndjerët e mëshirës dhe dhe mëshurisë nuk e largon dhembjen nga ata që në dhimsen. Prandaj, këto dy kodrina që sot janë pjesë e haremit të shenjtë, janë vend i mallëngjimit, i thirrjes dhe i përgjërimit drejtuar atij që ka jo vetëm cilësitë e mëshirës edhe mbushurisë, por edhe të gjithë mundshmërisë. Mbas kryerjes së sajit, qëndrojmë në harem deri në faljen e namazit të sabahut dhe pastaj udhtojmë për në Mina, për ta kaluar ditën e 8 të muajit Dhulhijxhe, që njihet si dita e tervijes. Emri Mina gjithsesi na jep dy ngjyrime kuptimore, që kanë domethënien e vend tubimit dhe derdhjes. Për arsye se këtu tubohen njerëzit për të vazhduar kryerjen e haxhit, e këtu kryhet edhe riti i therjes kurbanëve, me që rast derdhet edhe gjaku i tyre. Pashtu edhe fjala tervijeh zbulon dy domethënie: kënaqësinë e shuarjes e etjes dhe të kushtuarit e vëmendjes ndaj dikujt a diçkaje. Të dyja kuptimet lidhen me realitetet saktura të historisë së haxhit, e para për arsye se në kohët e hershme rrugëtuesit e haxhit me të mbëritur këtu freskoheshin duke shuar etjen e tyre dhe të kafshëve me të cilat u thonin, ndërsa e dyta ka të bëjë me përqendrimin e vëmendjes së profetit Ibrahim për të ndaluar saktësisht në vendin ku ishte urdhëruar nëpërmjet vizionit hyjnor që ta bëj kurban djalin e tij Ismailin. Në Mine falim namazet, kalojmë natën dhe të nesërmen nisemi për në Arafat. Arafati, vendi ku besohet i jenë takuar njerëzit e parë Ademi dhe Havaja mbas rënjes nga xheneti në dynja. Fjala xhenet ka kuptimin e fshehjes, sepse që nga çasti kur Ademi dhe Havaja hëngrën frutin e ndaluar, kopshti i parajsës u fsheh dhe u bëi padukshëm për ta. Prandaj me fjalën xhenet janë emërtuar edhe kopshtet, sepse dëndësia e drurëve ka fshehur tokën duke e bërë të padukshme për sytë. Fjala dynja ka do me thënjën e rënjes, dërsa fjala Arafat do me thënë njohje apo dije. Këtu Ademi dhe Havaja e njohën pa fuqin dhe pa mjaftu e shmërin e tyre. Këtu e kuptuan se ishin qënje të ngutshme dhe se lakmia njërzore është gjithmonë në shënjestër të mashtrimeve djallzore. Ata këtu u njohën me botën e re dhe me një mënyrë tjetër të të jetuarit. Më vonë, këtu ëngjëlli Gjebrail e njohu profetin Ibrahim me rregullat e haxhit, e pastaj profeti Muhammed na e bëri të njohur gjithë zinxhirin e ngjarjeve duke pohuar në fund se haxhi është Arafat. Rrjedhimisht, me këtë pohim kuptojmë se haxhi është rrugëtimi jetësor i njeriu i vënë një miniatur kohore. Ky rrugëtim është jeta jonë e cila duhet të jetë njohje, dije e mbi të gjitha vetë dije. Kodra e mëshirës në Arafat, me gjithse i mungon gjallëria e drurve dhe bimve, është me e gjallë se të gjitha kodrat në botë. Me gjithse në këtë kodër s'ka as një burim ujë, ajo laget nga mira burime me lotë. Arafat i simbolizon ditën e gjykimit, e pikërisht kjo ditë është ajo në të cilën të gjithë do të njohin realitetin e vetëm, të parin dhe të fundmin. Allahun e madhnushëm, sunduesin e kësaj dite ku të bindurit dhe të pabindurit do mos dëshmërish do t'jenë robër. Këtu Muhamedi i lavdishëm mbajti fjalimin e lamtumirës, duke a bërë të njohur njerëzimit edhe ajetin e fundit Kuranit. Këtu lutësi dhe lutja bëhen një, duke kërkuar me përgjërim dhe përvujtni shpëtimin nga mosnjohja, padituria dhe pa vetëdia,
sepse sikur Ademi dhe Havaja të ishin të vetëdijshëm për pasojat e frutit të ndaluar, asnjëherë nuk do ta ndronin xhenetin me dunja. Mirë po siç u tha, Hax do me thëmë përcaktim, kështu që siç pohon në mënyrë madhështore oqeani i dijes kuranore Ibn Abbasi, Allahu e nxori Ademin dhe Havan nga xheneti para se t'i vendoste aty. Njeriu është përcaktuar të udhtojë në këtë botë dhe kur dielli i ditës Arafatit ketë perënduar, nisemi për në Muzdelife. Afërsi, afrim, mugëtir apo muzg, orë pasore, kënaqje, vënqëndrim pas vënqëndrimi, mledhje, dyndje apo vërshimi përbashkë, janë disa nga kuptimet gjuhësore të emrit Muzdelife. Ademi dhe Havaja, kur ra muzgu, u dyndën bashkë nga Arafati dhe këtu ju afruan njëri tjetrit si burë e grua, duke u ndërgjegjësuar për ndjenjat e tyre, respektivisht, kënaqësinë që mund t'i ofronin njëri tjetrit. Më tutje, mbledhja, dyndja dhe vërshimi për bashkët, ka të bëjë edhe me ardhjën e shumë njerëzve në këtë hapësirë për t'a vijuar kryerjen e haxhit që vazhdon me faljen e akshamit dhe jatsis, duke i bashkuar namazet, mbledhjen e guralecëve për ritualin e ditës së nesërme dhe qëndrimin këtu deri në akt të mëngjesit. Ndryshe, ky vend quhet edhe Xhemun, që do me thënë vend takim, pikpjekje, bashkim dhe meshar, emër i ardhur nga rrënja Shaar, kuptimet parësore të cilit janë moto dhe shënjë, ose simbol. Ademi dhe pasarësit e tij tani duhet të jetojnë me një moto, ta gjejnë xhenetin e fshehur dhe për këtë duhet i ndjekin shenjat dhe simbolet. Në akun e mëngjezit të ri, pas faljes së sabahut, kthehemi sërish në Mina. Është fest. Është dita e parë e Kurban Bajramit, apo siç quhet në origjinë, Eid el Adha. Emri Eid, me cilën emërtohet festa dhe dita e tubimit, sipas dietarëve të gjuhës, vjen nga fjala Ada dhe ka kuptimin e kthimit. Sipas Kuranit, uni njerëzor ka tri gjendje parësore, që janë prirja nga e keqja, qortimi vetvetes dhe shpirti i qetësuar. Mbas tej kalimit të gjendjes së parë, ku uni priret ka e keqja, pason vetëdijësimi për këtë, dhe njeriu qorton veten për veprimet e tij të ulta të egos, e më pas, nga gjendja e vetëqortimit kalon në gjendje qetësie dhe paqeje. Kthimi i njeriu në gjendjen e tij të natyrshme është fest, është hare, por edhe mallëngjim. Prandaj ashtu si Fitr Bajrami, që është fest e kthimit të njeriu, ka vetvetja për ta pastruar, nga tjetri për ta ndihmuar, dhe mbi të gjitha, kthim tek Allahu, edhe Kurban Bajrami është fest që përbashkon gëzimin dhe mallëngjimin për Ismailin, i cili ju kthye Ibrahimit dhe Algjeres edhe një herë si dhuratë nga dhuruesi. Po ashtu kthimi ka të bëjë edhe me faktin se festa kthehet çdo vit, duke kthyer tek njeriu për të rritjen e lumturisë, por me kalimin e viteve kuptojmë edhe realitetin se gjithnjë më shumë i afrohemi kthimit tek Allahu në përmjet vdekjes së trupit. Fjala Adha, që është një emërtim tjetër për kurbanin apo flijimin, etimologikisht do me thënë lehtësim dhe ndriçim, sepse mbas kthimit të Ismailit u lehtësua gjendja dhe u ndriçua e vërteta për Ibrahimin, Haxherin dhe për vetë Ismailin, dhe më vonë për të gjithë pasuesit e tyre. Në ditën e parë të festës filloi me gjuajtjen e gurve në vendin e quajtur Xhemurat, emër ky që vjen nga fjala Xhemreh, me të cilën janë emërtuar gurët e vegjël apo guralecët. Këtu janë tri pik ndalimet ku Ibrahimi ishte kundërvën shejtanit dhe ky ritual kryhet për tre ditë radhës. Këto ditë njihen si ditët e Teshërikut, fjalë kjo që etimologjikisht do të thënë lindje, me që vendi ku kalohet këto ditë ndodhet në lindje të Mekës, por nga etimologjia e këtij emri rrjedhin edhe kuptime të tjera që kanë domethënien e thërrjes së kafshëve mbasi të ketë lindur dielli, apo tharjen e mishit të shtazëve në diell, e që gjithsesi
pasqyroi në mënyrën më të kristalizuar ritualin e kurbanit. Mbasi t'i kemi hedhur nga 7 gurë tek secili pikëndalim, therim kurbanin. Tani më, kur kemi ngadhënjur ndaj djallëzisë dhe i dhujtarisë, ashtu siç veproi profeti Ibrahim, na mbetet ta dëshmojmë këtë edhe me flijimin e pasurisë sonë, gjithnjë në kujtim të babait të profetëve, Ibrahimit, që urdhërua ta flijonte njeriu më të dashur që kishte. Më pas vijon shkurtimi flokëve, ose për meshkujt parapëlqehet edhe ruarja e tërsishme e kokës. Me që kemi kaluar një rrugëtim me mund për pjekje e filim, tani kemi fest, shkurtojmë flokët, heqim i hramin, që është qefin për trupin e vdekur, sepse tani jemi më të gjallë se kur, e në fest nuk shkohet me rrobat e trupit të vdekur, e aq më pak tani kur jemi të pastruar nga gjunahet. Një thënje profetike pohon se gjunahet bëjnë që të vdes zemra, gjë që nën kupton se pastrimi nga to është gjallërimi i zemrës e një herazi i të gjithë qenies. Lejimi i gjërave bëhet gradualisht në harmoni me natyrën njerëzore. Prandaj, mbas heqjes së ihramit dhe prerjes së flokëve, na lejohet çdo gjë që e kishim të ndaluar gjatë qëndrimit në ihram përveç kontaktit seksual. Flokët janë pjesa më e vdekur e trupit njerëzor, ndërsa vetë trupi merr jetë nga shpirti. Kudo ku është i pranishëm shpirti, është e pranishme edhe dhëmbja. Por me prerjen e flokëve, nuk ndjejmë dhëmbje. Një lloj ndodh edhe me mjekrën e cila shfaqet në fytyrën e meshkujve. Në pjesët më të gjalla të trupit, gjenden pjesët më të vdekura të trupit, që nuk janë vetëm fijet, por edhe thonjt. Me ruarjen e kokës, heqim një pjesë të vdekur të trupit tonë, duke u gjasuar kështu fëmijëve të sapo lindur, të cilëve u mungon akoma sasia e kësaj pjese të vdekur, e një herazi, ata janë simboli i pafajsisë dhe pamëkatit. Kur ndahet nga shpirti, trupi njerëzor kalbet, por gjëja e fundit që mund të shpërbëhet është pikërisht pjesa më e vdekur e tij, flokët. Mirë po shpërbërja nuk do me thanë në zgjësim, por vetëm shëndrim. Asgjë nga materia nuk asgjësohet, por vetëm shëndrohet në format të tjera materiale. Njëriu mund të bëhet shkatrues, por jo edhe asgjësues, sepse vetëm ai që mund të bëj diçka nga asgjëja, mund ta kthejë atë gjë në asgjë. Mbas rrotullimit të haxhit, të njohur si tawaful, ifadeh apo ziyareh, kthehemi sërish në Mina për ta vazhduar festën duke qëndruar këtu 3 apo 4 ditët vijuese, ditët e Teshrikut. Perëndimi i diellit në ditën e 4 të Kurban Bajramit shënon edhe përfundimin e hedhjes së gurëve në Xhemarat. Tani më, na lejohet gjithçka që e kishim të ndaluar në rrugëtimin e kryerjes së haxhit. Nëse duam dhe mundemi, ngjitemi edhe në malin e dritës, në malin ku gjendet shpella Hira, shpella në të cilën profeti të fundit ju tha fjala e parë: lexo. Motër e dashur, paqja qoftë në zemrën tënde që ndjen mall për mua. Po të shkruaj nga mali pa gjelbrim, për që ka gjelbruar zemrat. Nga këtu po së di zvendlinjen e mëshirës e botëve, që na ka mësuar se bota e së keqes ndalohet me dorë. Nëse nuk mundemi, atëherë duhet ta dënojmë me fjalë, e nëse as kjo së është e mundur, atëherë me zemër. Por ama kjo e fundit nën kupton besimin më të dobët. E unë jam i dobët, edhe pse kam veshur rrobat e stërgjyshërve, nuk e kam fuqinë e tyre që të keqen të ndaloj me dorën time.
të falenderoj edhe njëherë nga mali i dritës që më ndimove të qëndroj besnik traditës. Në kujtim të kësaj tradite, edhe sot kur po të shkruaj jam veshur, ashtu si që dëshiron edhe ti. Por nuk mund të mos ndihem zemërthyer kur shose, pikërisht aty ku është piknisje e miraxhit. Tradita është shkelur me dashje, padashje, dhe arkitektura e thellësisë së shpirtit është zëvendësuar me lartësitë e ngrehinave që në heshtje dëshmojnë një shkretëtir shpirtërore të cilës i mungon oaza. Nejse, para se të largohem nga Meka e bekuar, më duhet të kthehem edhe një herë aty ku etja shuhet me ujin e Zemzemit, për ta bërë rrotullimin lamtumirës. Miropafshim së shpejti. Largohen nga bota, po t'jap fjalët dhe lotët. Mos u zemro, tha tri herë radhazi ai që erdhi më shirë për botët. Në botë jam si kalorësi që poshon në hijen e një druri pak. Pastaj e braktisat dhe iken shpejt me vrap. Nëse të ujë të qënë etja e të ushqimi uria, mos haro se të vujtjet të qojnë dëshira dhe dashuria. Por ti ndo të durosh se vujtjet sjetojnë për jetë të jetëve. Ata që duan mjaltin durojnë pizkimin e bletëve. Atje ku të paditurit jenë të luntur, menqëria jote nuk do të vlej. Pasuria një shpirtin njerëzor matët me atë, se sa mund të ndjej nëse mendja se arrin lartësin e ndjenjave. Kod do flasësh, kod do thrasësh në drejtim të zemrës.
para se të largohen nga bota. Po t'ja fjalët që i mësohën në botë, që fjalët të mos harohen, po t'i përzi me lotë. Në shkretë të tjera të jetës ku nuk del ujë, kur mos gërmo. Kur të përbuzin dhe të bojnë, falë. Por kur mos haro, përgjigja jote ndaj të pamendëve letë jetë veç heshtje. I menquri në mesin e të pamendëve është i bukur dhe i trisht, si vjeshtë. Nga ngjyrat e mëshirës hyjnore në fytyrë, do të pikturohet buzqeshja. Do të dish të jetosh, nëse mëson si të vdesësh. Të gjitha janë brenda teje, nga jashtë, s'ke çfarë të presësh. Tani, më duhet të ikë, mund të më përshëndesësh. Rruga e dashurisë nuk mund të mbetet pa urë. A mund të duam dikë me të cilin s'qeshim kur? Më falë që ka gjatë ke pritur. E priqet e ka mërzitur. Ca gjëra që mendonë se ti falen, dije se shtrejnë ti kanë shitur. Në qastin e ndarjes nga bota e mangët, trupi i kthehet dheut, e shpirti mërgjimtar nis rrugtimin pashmangshëm drejt atë dheut. Nëse në atë dhe duar bosh mërgjimtari kthehet, ku do të flejë i njeri? Me çfarë do të ushqehet? Që shpirti të udhëtoj lehtësisht në këtë rrugë të vështirë. Në këtë botë nga 100 mëshirat, a i zbriti veç një mëshirë. Ma jep një copë bukë, se prap kam për të bërë rrugë në këtë errësirë. Faleminderit, e natën e mirë. Natën e mirë.